Gjykata e Durrësit ka lëshuar urdhër mbrojtje për familjen Kaçi në Hamallaj pas konfliktit me anëtarët e familjes Nikolla, mes të cilve ishte edhe një ish-gardist. Tokzat e Zeza pranuan kërkesën e 78-vjeçarit Pjetër Kaçi për urdhër mbrojtje ndaj Martin Nikollës me pretendimin se mes familjeve ka ende tension. Të dielën Pjetër Kaçi dhe katër djemtë e tij u konfliktuan me anëtarët e familjes Nikolla. Shkaki konfliktit ishte një rrugë kalimi pranë banesave të familjes Kaçi. Gjatë përplasjes fizike, Martin Nikolli qelloi me armë zjarri në ajër, akt pas të cilit u përjashtua nga garda dhe më pas u vu në pranga. Duke marrë shkas nga kjo ngjarje, ministri i Brendshëm Tauland Balla zhvilloi një takim me punonjësit e gardës së Republikës. Balla kërkoi se respektimi i ligjit dhe kodit etikës gjatë ushtrimit të detyrës dhe jashtë saj duhet të jetë normë dalluese. Në të kundërt, paralajmëroi se masa do të jenë të menjëhershme. Veprimi ynë ishte i menjëhershëm dhe ky veprim do të jetë i menjëhershëm në të gjitha rastet kur një antar i kësaj garde të nderuar republike do të shkeli normat etike të funksionimit dhe të qenit dhe të pasurit nderit për qenë antar i gardës republike. Ish-gardisti që akuzohet për kanosje, plagosje të rënd me dashje dhe prishje të qetësisë publike gjatë dëshmisë së parë në polici mësohet se ka shfaqur pendes për ngjarjen. Ai citohet të jetë mbrojtur duke thënë se qëlloi me armë për të parandaluar për shkallëzimin e konfliktit mes vëllezërve të tij dhe anëtarëve të familjes Kaçi.